Sahih al-Bukhari. Bismillahirrahmanirrahim, të nderuar vëllezër dhe motra, mirë se erdhët takimin e radhës rreth e komentimit të Sahih Bukhariut. Allahu e pasmëshiruar, jemi më konkretisht tek hadithi i 13 i kapitullit të imanit, besimit, ku autori Allahu e pasmëshiruar e titullon Bab min al-imanin yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ta duash për vëllain tënd atë që don për vetësh për imanit. Kështu e mbërton si titull, e pastaj e cek hadithin e Enesit radhiyallahu anhu nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Nuk ka besuar askush prej jush me besim të plot derisa ta doj për vëllain e vet atë që don për vete. Kështu e transmeton Enesi radhiyallahu anhu këtë hadith pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Por para se të shkojmë te komenti e hadithit të nderuar, le të flasim 2-3 fjalë për këtë Enesin. Këtë djalë është të bukur, jashtëzakonisht të bukur, të ëmbël, të dashur, të edukuar, të cilin nëna e vet Abu Salame, Allahu e pasmëshiruar atë dhe nënën e tina. Nëna e tina, Enesi thot, kur erdhi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nga Mekka në Medinë kur është pengull, ky ishte medinas. Thot nana ime Umm Sulaim, jo Umm Salame, por Umm Sulaim. E quajtur Umm Sulaim, më mori për dorë, isha parafërsisht 10 vjeçar, fëmijë i vogël. Dhe më qajte pejgamberi alayhi salatu wassalam. Tash pejgamberi vendos në Medinë, e la Mekën. Dhe njerëzit po dojnë me shërby dinit, me ndihmu dinit Zotit. Dikush me atë, dikush me këtë, dikush thot pejgamberit hajde në shpëtim, dikush merr këtë, dikush ata. Kjo gruaja Umm Sulaim e mor djalin e vet për dorë qajte pejgamberi. Dhe tha ja Rasulullah, kjo është djali im Enesi. Apo e pranon që kë me të shërby ty, me nejtë ti me të shërby? Pejgamberi tha po, bon. Kështu që Enesi radhiyallahu anhu, se fëmijë i vogël, rreth moshës 10 vjeçare, filloi të shërbej pejgamberit alayhi salatu wassalam. Sa që më vonë, unë ja, me emrin shërbëtori pejgamberit. Andaj, kur përmendet në librat e haditheve, në librat e historisë islame dhe të tjerë, kur përmendet shërbëtori pejgamberit, sallallahu alaihi wasallam, është për qëllim Anas bin Maliku. Ky djalë është o edukua në oborrin e të dashurit të Zotit, në familjen e tij, në shkollën e tij, në frymën e tij. Andaj, çka pritet tjetër pas që të jetë një model i veçantë, një burr i madh. Enesi thot, i kam shërbi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam 10 vite. 20 vite kur i ka pas Enesi, pejgamberi ka vdek. 10 vite kam shërbi pejgamberit alayhi salam. Krejt që ka pas nevojë pejgamberi, ky e ka kry. Shka me rëkte, selle këta, shkët të filani, thërma filani, bëj këta, shërptor. Thot, kur njët për 10 vite, kur njët, njëherë nuk më bërtiti, nuk më qërtaj, pse nëse se kam ba, pse se ke ba, apo pse e kam ba. Nëse nuk ka dash me ba dhe kam ba, apo nëse nuk ka dash me shku dhe kam shku, apo nëse dash me shku dhe nuk kam shku, kur njët nuk më ka qërtu, pse atë, pse këte. Kur njët. Çka të regan kja? Për edukatën e madhe të pejgamberit Zotit. Pejgamberi nuk ka ditë me bërtit njerëzve.
Pse s'ma kryve një punë, s'ma kryve një punë. Ndërsa ne njerëz të tjerë, të thjeshtë që jemi, neve mos më nangohet gruaja, mos më nangohet djalë, mos më nangohet punëtori, mos më nangohet fëmijë ose nxënësi ose studenti ose na hallakatëm, qartëm. E që në kupton kena mangësi në edukat. Kjo është mangësi e jonja në edukat. Do të pranoj. Zotë na falë të na përmirësoft. E nisi pas tjera është thëtë. Nana jam ka shku shumë herë vizitu pejgamberin, djalin e pejgamberit, po edhe pejgamberi ka shku te nana e Enesit. Thot nana jam njëri tha pejgamberit, ja Resulullah, lutë Zotin për këtë djalë tem. Tha dhe pejgamberi lutë, o Zot, shtoja pasurin, shtoja pasardhësit, djem dhe nipat, dhe bëje banor të xhenetit. O Zot, shtoja, jepi pasunit gjerë, pasunit madhe. Jepi shumë vlat, pasardhës, dhe bëje prej banor të xhenetit. E nese pastaj thot, dy pe këtyne trijeve kum pa me sytë e mi, unë kam e të treta e inshallah po shpresoj që edhe tretën kam e përjetu. Sa për këtë pasunis, Allah e kishte bërat të pason, nuk ja din të fundin pasunis. Sa që është ceko në për libra, arat e tina, bereqeti ti i bën të 2 herë vetë. E zakonisht bereqetet bëjnë 1 herë, këti e bëjnë 2 herë. Bereqeti madhë. Pasars, këtë thët, gjallë që kanë zanë vetë, 120 nipa dhe mesa stër nipa. E në transmetim që të thuhet 100. Pra, 100, përmi 100 nipa dhe mesa kanë zanë gjallë. Andaj pa thët 2 në zanane. Të lutjeve të pejgamberit për mua, kam bete edhe treta me hynë xhenet. E nesi, inshallah kam me hynë xhenet e me emër Zotit, e nesi radiallahu anhu, konsideroj për sahabëve që më së shumë të ka transmituar hadithe. E nesi radiallahu anhu jetoj gjatë. Është thënë se ka qenë sahabiju i fundit që ka vdekë në Basra të Irakut. Ka vdekë në vitin 93 Hijri. Thuhet se ka pasur 100 vite, e thuhet pak ma pak kur ka vdekur. Pra në stamp 100-ve, radiallahu anhu. Shokët e tina kanë cekur 2 ngjarje shumë interesante për te. E para, shkopin që ka pas pejgamberi. Shtagën shkopin që ka pas pejgamberi. Mund të shkej dikuj mendja, e ku me i të shkap. E nese ka marrë, e ka trashëguar mas pejgamberit. Atë shkap. Se ka lanë kërkujna. Dhe para se me vdek, e ka lanë emanet më varros me te. Dhe kanë thonë ata që kanë varros e nesin, shokët e tina, kër kanë pëshirë me të qefen e nesin, ja kemi shti shtagën kështu mes durve ti dhe mes qefinit, këtë pjesën e barkët, kër e kanë shtre. Kër e kanë shtrin varë. Pra është varros me shkopin e pejgamberit, alayhi salatu wassalam. Po ashtu, shokët e tina, njërë për shokëve ti thët. E nesëm tha, në atë vend atje, e kam një qimit pejgamberit, alayhi salatu wassalam. Kur të vdes, atë kime, atë qimit pejgamberit, me rre dhe fëtma në gjuhën time. Edhe më shilë me kuje. Po du me varros me te. Radiallahu anhu. Thëtë dhe kështu veprova. Lumi nesi për fatin e vetë, e për shpirtin e vetë,
e për jetën e vetë, e të lumtë ata burrat më dhej, që kanë pas atë fat, me shoqëruat burr të madh. Të lumtë ata të lumtë. Dhe gjithmonë, burrat më të mëdhenj pejgamberin, diskutohet ajo, s'ka diskutim fare, por në parim, gjithmonë, ata njerëz që kanë fat me jetu me burrat më dhej, si pejgambert, po edhe me pa mundësi me jetu me ta, me trashëgimtarët e tyre, që janë burrat më dhej, ata kanë fat. Dhe kundër të asaj, që tash me burrat ligj, dhe mes njerëzve të ligj, është një sprovë bela e madhe. Është një sprovë bela e madhe. Që tash me burrat më dhej, ti jesh pjesë e kohës tyne, është nder i madh. E burrat të mëdhej kanë shku. E ka ardhur zamani i burrave të ligjë. Allah na forcoft e na mëshiroft, ja Rabbi. Tani të dashurit e mi, që ju dua shumë për hatër të Zotit, shkojmë të komenti e hadithit, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, e që transmetues tha Moshtenes radiallahu anhu, nuk ka besuar askush prej jush me besim të plot, derisa ta dë për vëllain e tij atë që dë për vete. Ky hadith kemi të cekur edhe në fillim, kër kemi folur tek hadithi parë, innamal a'malu binniyat, veprat janë sipas niyetit. Kemi thënë atje se kemi të cekit hadith edhe atje, shkurtimisht, dhe kemi thënë se është për 4 haditheve rreth të cilave sillen tiparet e mira të hajrit. Ky hadith tregon se dashuria për vëlla, po edhe për motër, mja dash mirë vëllat e motrës, si që dën vetës tande, është për imanit. Është pjesë e imanit, është pjesë e dinit. Ti e dën dinin tënë, ti e dën dinin Allahut, e dën imanin, andaj doja vëllazneve e motrave të miren, atë mirë që dën për vete. Kjo është formulë e thjeshtë. A dën më ngrit në iman, a dën më avancu në imanën besim, doja vëllaut dhe motrës atë që dën për vetën e vetë. Për dynja dhe për ahiret. Ki qef me pa vetën mirë, ki qef me pa djalin të në mirë, pse ki qef me pa djemë të tjerë mirë, e vëllazë të tjerë mirë, për dynja. Ka i rregullojnë punë të mirë në dynja. Ki qef me pa kë ka falet, e agjeran, i dëvat shumë, do të mjadesht edhe vëlla tjetër të mirën për ahiret, që me shku në xhenet. Iman është, iman është, besim është, pjesë e imanit. Këtë vërtetojnë edhe shumë hadithe tjera, për shembull hadithi Abu Hurajrës radiallahu anhu, të cilin e cek Tirmidhiu, Ibn Majah dhe të tjerë, dhe Albani e saktëson këtë hadith, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë: "Wa ahibba linasi ma tuhibbu li nafsika takun muslima." Doja njerëzve atë që dën për veti, bëhesh musliman apo je musliman. Fjala je musliman hakikat, je musliman i vërtet. Pra, po dën me ka musliman i vërtet, doja njerëzve atë që dën veti. Doje për të tjerët atë që dën për vetën e tënde. Madje, me pajisjen e robit, me këtë cilësi, mi avdash për të mirën të tjerë që dën vetës, pejgamberi ka ndërlidhur edhe futin në xhenet. Ka ardhur hadith në Musnad Imam Ahmedit radiallahu anhu, se Zeid ibn Asad al-Qasri ka thënë, pejgamberi ka thënë atij, ai ka thënë ja Rasulullah, aty thot ai më ka thënë pejgamberi, "Atuhibbul janna?" Pejgamberi ka thënë atij, "Atuhibbul janna?" Këtë e thash, po ja Rasulullah, që është nuk e du xhenetin. Atëherë më tha pejgamberi, "Fa ahibba li nafsika li akhika ma tuhibbu li nafsik. Fa ahibba li akhika
ma tuhibbu li nafsik. Nëse do xhenetin, atëherë pra duja vëllaut tënd atë që dën për vetveten tënde. Apo do xhenetin. Andaj mja dash tjetrit të mirën është pjesë e imanit. Mja dash tjetrit të mirën që do vetvetes është rrugë fort për me hyrë në xhenet. E ne të gjithë e dojmë xhenetin. Po ashtu ka ardhur në Sahih Muslim nga Abdullah bin Amr bin As se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Faman ahabba an yuzahzaha 'anil nari wa yudkhal al-janna فلتأته منيته وهو يؤمن بالله واليوم الآخر وليأتي إلى الناس الذي يحب أن يؤتى إليه." Ai cili dën që të largohet, distancohet nga xhehenami dhe të futet në xhenet. Le ta zë atë vdekja, duke besuar Allahun hak dhe pejgamberin dhe ditën e gjykimit hak. Dhe le të sillet ndaj njerëzve qysh ka qef njerëzit me sill ndaj tina. Apo do xhenetin, apo do me kanë larg xhehenamit. Le të nxanë vdekja duke qenë besimtar në ditën e gjykimit, besimtar në Allahun hak në ditën e kiametit hak, dhe sillen ndaj njerëzve mirë, qysh ke qef të më sillen të tjerë ndaj teje. Mund të thot dikush, po s'mo ju në javdu njerëzve të mirë që duhet vetës. S'ngarkan Allahu për te mundësie. Ama shka thani Ibn Hajar dhe të tjerë, në koment të këti hadithi, nuk është e letë kjo, është e vërtet. Kjo është randë, por është randë për njës të legë, për hasët gjitë, e zili gjitë, e keqa dashësit, e që këtu e në smundit zemrës. Ndërsa për zemrën e shëndosh, për ata që është i lidhur me Allahun, për ata që besën Zotin hak, ditën e gjykimit hak, xhenetin xhehenamin hak, për të është e lehtë. Pastaj ushtroje, trajnoje, edukoje vetveten tënde. Me dash njerëzit, me avdash të mirat njerëzve. Dhe braktisi të ligat, braktisi. Mos i bën njerëzve keq, mos i mashtro, mos i rrej, mos i tradhto, mos i zhgënje, mos i fyj, mos i shaj, e tjerë e tjerë. Të nëtë këto të ndihmojnë me qenë afër tyne, dhe ata afër teje, me i dasht ata, dhe me të dasht ata ty, dhe kur i dan ata, të duan ty ata, kjo pjesë imanit, dhe pjesë e kësajnë është, me u dasht mire njerëzve. Pra, për diken mund tjetë pak e randë, por nuk është e parritshme. Andaj, le të pajisemi me këtë cilësi, me këtë vërtet, të aduam të mirën të tjerëve, që shadojmë vetës tonë, në mënyrë që ta ngrisim imanin tonë, e ta kemi imanin sa më të plotë. Allahu na bëft prej atyne ja Rabbel Alemin, dhe ndërin takim në radhës. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.